Përshëndetje miqtë e ABC-s, jemi me emisionin më të ri dedikuar kafshëve, miqtë tanë më besnik. Do të kemi personazhe të njohur dhe të panjohur që do na flasin për marrëdhënien e tyre me kafshët dhe tema shumë interesante ku mund të mësojmë më shumë rreth tyre. Na kanë hapur derën në shtëpi sot disa miq që do na njohin me papagallin më të famshëm të momentit, të paktën në gjithë Shqipërinë, e sidomos në Instagram ka bërë namën papagalli Zoj. Ben, faleminderit që na pritën në shtëpinë tënde. Mirë se na erdhët. Me Zoj. Duhet që ka dhe Zoj shumë emocione. Ka emocione Zoj. Sa vite keni që bashkëtoni me Zoj? Atëherë ne me Zojin kemi rreth 4 vite që bashkëtojmë. Edhe që për 4 vitesh Zoj është shqiptar ndarmën. E keni marrë shumë si emocionuar. Sa muaj shumë ta keni marrë? Ky ka qenë 5 muaj shkuar keni marrë, ka qenë bebe akoma. Kush e vendosi emrin Zoj? Bashkëpunim, unë dhe Eri, e menduam emrin të dy dhe e vendosëm. Por shikojmë që po bëhet pak apriçollë, kështu është që ditët? Jo, tash i vetëm, ja. Ky zakonisht është shumë i dashur, vetëm fletë, bën mua betë me ne, ja ta lëmë një qikë, të mbasi që të sot vetë shumë. Me zivo pres që ti dëgjoj fjallën e parë që do thot gjatë emisionit. Si është rutina e Zojit? Atër e Zoj zjohet kur zjohet dhe ne nga gjumë. Edhe fle rrëth orës 7:30-8 të mbrëmjes, pasi duhet fle rrëth 12 orë. Sa vakte konsumon gjatë ditës? Ky ha kur ti teket, po zakonisht ha 3-4 erë në ditë, dhe themi. Ka ushimin e vetë specifik, për masë? Përveç ushimin e vetë, kjo ha shumë fruta dhe perime. Fruta, perime, fruta të jatë gjitha. Ka dhe ushimin e vetë, jo këto farat e këto gjërat që e blenë. Me peshën si është? Ta shi me moshën që ka me peshën aktuale është okej. Okay. Është rreth 410 gram. Po shikoj që me aktivitetin e vetë duhet ju ketë prishorë, shumë mobilje. është pak i... Bën dhe dëmë, dhe më thonë. Përveç se është i bukur dhe i dashur, ne na knaj shumë, po na ka bërë dhe dëmë. Ju ka kufizuar në përditshmërinë tuaj në lidhje me punën, me pushimet? Pa tjetër, se do vëmendjen e vetë dhe ky. Nuk duhet ta lësh shumë vetëm, se mërzitet, normal. Si e bëni në momentet e ditës kur ju jeni në punë ose për pushimet verore? Për pushimet verore kemi marrë zakonisht me vete. Kurse gjatë ditës, unë kthehem e mbaroj punën më shpejt dhe konsumoj më shumë kohë me Zojin. Qëndron gjithmonë në kafaz, në ambientet të mbyllura, mund të dalin në natyrë? Jo, kur rrim në shtëpi, ky është gjithkohë jashtë. Vetëm jashtëri, kurse... Po e dëgjoj që po thënë? Ja, po mundohet, tash do filloj vetë. S'duhet t'ja varë shumë, se po ja varë, fillon pasaj ju vetë janë qëllë dhe ti. Cila ka qenë fjala e parë që ka thënë Zoj? Emrin e vetë kam mësuar. Zoj? Po, emrin e vetë kam mësuar në fillim. Si ke emrin? Thuaj emrin. Njihuni. Bravo. Tani mund të themi që ka etje apo do të tërheqë vëmendjen? Jo, bëhet kurioz, domethënë. Po të më shikoj mua çado që të marrësh, do vi ta provoj edhe kë. Dhe tek pjesa e ushimit sa herë që uleni, besoj që është kurioz të provoj. Është e vërtet. Ky tenton të vi të merr gjërat edhe nga pjata madje. Po si dhe, ky të vjen fut kokën aty vet. Nuk është e domshme? Jo, s'duhet haj ushime njerëzish faktikisht. Ja, shysh si bën. Do. Dhe për pjesën e peshës, në çdo dy javë, ai peshohet? Peshohet, po, peshohet rregullisht për ta parë domethënë si është, se nga pesha mund të kuptosh nëse ky smurët. Vizita në për klinika? Nuk i kemi bërë asnjëherë këtu, se nuk kemi gjetur veterinare. Zoj, është momenti të na thuash një fjalë. Do. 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 Na. Po, dhe shkurioz, dhe shkurioz, thjesht e shkurioz që do t'a shofi, se nuk do uj. Mund të themi për Zojin fjallën e partë të vështirë që ka thënë, që nuk ua merë të mëndja, që dhe përsërista. Fjallën e partë ka qënë pësërisi buf. E vështirë. Pësërisi buf. Një fjalli. Një fjalli, pësërisi buf. Ose në qave kokën. Në qave kokën. Ori.
Dall zëri fjalë të pista? Fjala më e pista që kam mësuar është legend. Ajo kam mësuar unë. Jam kurioze kush i mëson më shumë fjalë, ti apo Eri? Ka marrë dhe nga unë dhe nga Eri faktikisht. Se ne e kuptojmë nga kur e thot domethënë si e flet zërin, e ndryshon dhe aty kupton që e kam mësuar nga Eri ose nga unë. Ej. Mund të afrohet edhe me njerëz të tjerë, me mysafirë që vinë në shtëpi? Jo, nuk afrohet shumë, fare. Nuk dhe. Një fishkëllim. Po përsa i përket gjumit, orarët janë të ngjashme me tuaja? Orarët ne kemi bërë, do më thonë, këtë duhet flejë si ratës, duhet flejë gogjarët 12 orë në 24 orë, se i bën shumë mirë, do më thonë. Këtë flejë rrëth orës 7:38, ku i shkon në ora, ajde ikim bëjmë nani, thotë. Do ikim, do bëjmë nani. Do më thonë, ju vendon zojë një qëpë. Jo, e kërkom vetë këtë që të shkoj të flejë gjumë. Edhe zjohet rrëth orës 8:30, kur zjohemi në 8:30. Do më thonë, pa u zjuar ne, këtë nuk zjohet asjarë. Se kjo flejnë i dhomë vete dhe është imbuduar e ka dhomë në ersirë. Ja hapim ne dhe atër e zjodhë. Qa dhomë? Mund të themi që të kujdesesh për një papagall, është një investim shumë i madhë, dhe kohë e edhe mundësish. Kohë, kohë, pa tjetër, kohë do shumë, do më të ndohë si do të meresh me këtë. Qëfar këshile do mund të jepni për dikë që ka papagall edhe do të di më shumë, ose që dëshiron të marrë një papagall në të ardhme? Thjesht të dumë për kushtim, do më thënë nuk është gjëja e qefit që e merë ti e digjon që fletë i erë, por ka shumë gjëra nga mbrapa, do më thënë, që janë pshevra që nuk duken. Se kjo kënajsia që fletë pa tjetër që është shumë e bukur, por ka pjesën e vetë të mirëmbajtjes si të thuash. Pak më përpara, bëri edhe një lëvizje përsa i përket ku platë ti, ku i nga smonte. Qëfar bërë që të të rëve me këto? Kur, a i ka procesin e vetë që pastrohe, e bën, dhe më thënë, është gjë normale që e bën papagaj, në më qëket. Kurse, kur mërzitë, të kalon depresion, këta shkullin dhe pukle dhe veta. Ajo është, dhe më thënë, një fatë që këju në qëpësëri që të kohës më bydhë pa njerës, është i abandonuar, këju pas e kalon depresion, edhe forma depresionit të i është, dhe më thënë, që shkatron në vetën e vetë. Po pëse pikër është papagaj, nuk mund të ishte një qenë, një matë? Po qenë të matë janë shumë po mund, kjo është i gjë shumë veçantë, jeton shumë gjatë dhe ke pjesë gjithë jetës të ndërtuar. Mund të luash, mund të kryesh aktivitetin, njësoj si me kafshët e tjera në dorë? Ky nuk është si qeni, po kënaqësia ka shumë më të madhe se qeni, se në këtë ke interaktivitet. Ky të flet, përgjigjet, i përtasëm dhe njerë, dhe ky të kthen dhe përgjigje. Ku më i përta, pushat, më thotë, më pushat. Urë. Ore. Jemi në këndin e argëtimit për zojën, do thoja i preferuar i ti, por e di që nuk qëndron shumë përveç se kur konsumon ushqim. Kur konsumon, pa është e vërtet, kjo është i deg peme naturale që a kemi bërë së fundi. Madje e ka gjetur një shoku im në këte rrethinave Tiranës, edhe e përshtatëm e bëm këndin e relaksit për zojën. Shumë e bukur, komplimentet e mia, por zoi sa ko kalon? Po, kur i lëm kafazi nga dhoma tjetër, e ri këtu, si me detyrim, po ja e bëjmë, që të mësohet që tri vetë, se kjo është pemë naturale dhe është fiks në habitatin e vetë të temi. Sa argëtojt zoi, që do me thënë kërcen, këndon? Po, kjo ka momentet e veta, kur është në umar të mirë le temi, që fillon kërcen, nga bën hopa, fillon kërcen, kështu, kur i vë dhe muzikë lartë, sidomos, atëre e bënë më shpesh. E kupton gjëndjen tuaj shpirtërore në momenti që ju ndjeni të mërzitor, të gëzuar, si është ja, reagime? Nuk është fare kjo, asë merë vesh atë pjesë fare. Ne e kuptojmë kur kjo mërzitët për shumbu, edhe mundohemi që ta qetësojmë. Êshtë gjelos, papaga? Edhe në lidhje mes jush, mes qiftit, kërkon vëmëndje? Do vëmëndje gjithë kohës. Për kë bëhet më shumë gjelos? Për erin apo për të? Jo, për mua për gjelos, më shumë. Se është më shumë i lidhur me mua. Unë jam marrë më shumë me këtë, do më thënë që edhe e kam mësuar dhe temi të sa gjëra. Edhe ka konsumuar kohë më shumë me mua dhe është detyrimisht është afruar me mua më shumë. Jemi në këndin e kuzhinës tashmë me Erin, ka ardhur dhe Zoe, duke se kur është këndi ti i preferuar sa herë që bëhet fjalë për ushqim? Po, ne në fakt gatuajmë bashkë.
Unë kur kthehem nga puna dhe bëj gati vaktin e drekës së ditës së nesërme, zakonisht ai vjen dhe këtu e ka kështu si shëtitorën e vet kur unë jam duke përgatitur gjëra. E sigurt që do dhe të ngasmoj, në fakt siç e tha dhe Beni është shumë nepsqar, domethënë do është dhe kurioz, do t'i ngacmoj gjëra. Mundohemi që mos t'i japim shumë nga ushqimet që konsumojmë ne, ai ka ushqimin e vet, janë ushqime të cilat normalisht janë të kontrolluara, janë të pajisura edhe me ato ingrediente dhe vitaminat që i duhen, sepse është një kafsh sa e dashur, po edhe është dhe delikat. Megjithatë duhet të themi edhe pse është i lidhur më shumë ose e lidhur më shumë pas Denis, Instagrami e ka hapur këtë faqe. Po, unë e kam hapur mbase e ndikuar edhe nga profesioni im, domethënë normalisht. Në fakt, atë kënaqësi që ndjejmë ne, unë dhe Beni, domethënë kur dëgjojmë zojin që të flasi, kishim qejf që ta shikonin edhe të tjerët. Kemi shumë miq që domethënë qeshin edhe kënaqen me videot e Zoj. I kemi hapur një faqe Instagrami, Zoj vis poshtë African Grey. Ashtu siç e bëjnë edhe shumë shok të Zojit në botë, domethënë normalisht është një faqe argëtuese. Do doja të kisha më shumë kohë që ti postoja kam mira video në telefon, po her pas here nuk gjejmë atë kohën e dur për ti. Ja, edhe kjo është ajo pjesa e papastërtisë që bën Zoj ndonjëherë. Shumë popullor në Instagram, por cila është ajo video që ka bërë boom klikimesh? Në fakt ka disa, unë do t'rregoj një sekuencë që më ka ndodhur gjatë kohës karantinës, në fakt satirisht ishte edhe periudha që mund postonim dhe ndrim shumë. Punonim nga shtëpia dhe bisedoi isha duke biseduar në telefon me një mekeshën time që na lidh puna, domethënë dhe ajo ka një faqe shumë të njohur Instagrami. Po bënim biseda pune ndërkohë që Zojin e kisha sipër kokës duke thënë o shpirt, o zemër, xhanxhan e kështu me radhë dhe ajo në një moment u befasua dhe pa e ditur që kush ishte, i them, shiko se nuk është njeri, po kam një papagall që po flet. Ua, vërtet, ma ndërkohë një video. Ja dërgova një nga videot, domethënë normalisht ajo e postoi te portali dhe te faqja e vet e Instagramit dhe kjo e bëri Zojin çik më të famshëm, domethënë. Dhe që në atë periudhë kemi filluar ose pastaj ndodh kur kemi qenë në plazh, aty në breg të detit, është bërë personazhi i verës, domethënë, sepse vinin shumë fëmijë i duke çuditshme. Ky, siç ja themi ne, do ikim te deti në periudhën e verës, ka do ikim te deti. Domethënë ashtu siç ja përdorim fjalët edhe fjalit fillon edhe i imiton. Besoj se reagimi dhe interesi i njerëzve është shumë i madh kur shikojnë këto video, pyesin, po e keni marr, dua dhe unë, dua ta takoj. Po, patjetër, na pyesin sa ku e keni marr, sa vjeç është, sa kushton. Po thuaj të flasi pak, po problemi është që kë nuk i ka fjalët me buton, i thot ju e pa dhe vet, kur a i ndjet i qet, ka rutinën e ti dhe praktikisht, por të falë shumë kënajsi. Është një qënje që doja sugjeroja të gjithve që nëse do të kishen kushtë dhe sigurisht që e kanë qep, por edhe në atë kuadrin e të qënurit të përgjeshë, sepse vërtet ka një impenjim në gjithë kuadrin, mund të ndryshon stili jetës kur ke. Është një qënje që ti duhet kujdesesh për të me përkujdesje maksimale. Shumë i famshëm Zoji, edhe më shumë i njohur do bëhet në vazhdim pas këtij emisioni. Mos harroni ta ndiqni në Instagram që të shikoni atë videot fantastike, momentet kur është i qëndosur, momentet kur bëhet romantik, ashtu si që pamë dhe ne sot këtu. E, vërtet. Enxhi, faleminderit shumë që na dhe këtë mundësinë edhe ishte kënaqësi që ta ndanim të gjithë këtë atmosferën që na sillë Zoj me audiencën e televizionit tuaj. Faleminderit shumë që na pritët. Faleminderit.